Grupi hetimor i ngritur në lidhje me plagosjen në Don Bosco ka shtrir hetimet për zbardhur të dhëna të reja në lidhje me autorët e plagosjes. Nga hetimet ka dalë që automjeti tip Golf 5 që u përdor nga autorët ka hyrë në Shqipëri nëpërmjet pikës kufitare të Morinës. Hetuesit e kanë identifikuar mjetin nëpërmjet kamerave të sigurisë, duke qenë se për shkak të sezonit veror në kufi nuk ka më kontrole. Për këtë arsye nëpërmjet letër porosive është kërkuar informacion palës kosovare, duke tentuar që të shkohet në gjurmët e autorëve. Autoritetet kosovare ende nuk kanë kthyer përgjigje. Ndërkohë që dyshohet se makina është shitur nga disa shtetas kosovare tek autorët, grupi hetimor ka dhe një tjetër variant që ka qenë vetë autorët, ata që e kanë marrë mjetin nga Kosova dhe e kanë futur në Shqipëri. Gjithashtu po verifikohen me imtësi pamjet e kamerave të sigurisë në Morinë për të parë nëse mund të duken fytyrat e personave, teksa deri më tani është zbardhur itinerari nga ka ardhur makina, po punohet për gjetur dhe pronarin e targave që kishte mjeti tip Golf 5. Ato nuk raakordonin me makinën të cilën përdoren autorët, megjithëse nuk janë denoncuar si të vjedhura dhe policia po punon për të identifikuar cilët mjeti përkasin dhe në pronësi të kujt është. Atentati në Don Bosco ndodhi më 3 shtator dhe mbetën të plagosur Kastriot Elezi dhe Ronaldo Metushi. Dyshimet e policisë janë se shenjestra e autorëve ka qenë 45 vjeçari Elezi për shkak të së shkuarës së tij, ku më parë ka qenë i dënuar në Itali për trafik droge.